Queen of the Mera, Queen of the Mera, Mirsarët në Gamecast TV, unë jo vetë, jo qëtu me Gogen, me Gentin, edhe me njënë, një zdi që shë këpa të emnin, Patrik. A që shë këpa emnin? Patrik, edhe Kledi është këtu background. Kena me lujtë mu shty qëtu në birë mranda, ti më sungut Gent, veç në show ka dole. Po. Gago, gjuja të në birë, Gago. Krejt jeta i shkom për këtë birë. Azir, gjuja në birë. A, dhe shko mërë burë. Uta herë. Azir, kush gjuhet në birë fitën? Ale. Qëtë prej ta gjuhet më azirë? Gjuhet mirë, Patrik. Patriki të lunë të knoqë, që që shku bloku. E, është taj Patriki Sponge, boba? Sponge... Një morë. Ta shtym që të go... Shpuza, bob! Ta rutulloj, këtë... Një morë tjetë tjeva, s'bon. Pse s'bon? Ha, ku shkoj mërë vlahë kjoj? E përë që kjoj Patriki... O së ka luna, që o puna këti? A s'ka rjetin e mirë? Se peqet kontra këshu? Për ta shtym gogen këtu në anjera e të në... A jetu mnje ka kua? A të qëtu, e jetë qëtu? O! Ma gen ti a mu këtë në... Që shumë që mu mëj. Ka dojnë, njonin duhet me shtim randa, ta shumë shpejt. E, na duhet me fitu ka loj, a? Se i kem kjerët. Po jo, po këta i kanë shumë, a rodi kusha? Ja. Po qaj, po bënë teletransportu. Që? Jo, se e kërë jetin e kesë që ta. Valun koqe me, ta ma më pishkoj nga të veqë ku patet. O, ka do me mështy, ej! Po ta shty! Nuk më kapi! Jes pështova! Iku! Maaa! Isholla më qetë jashtë se... Gjete kom pas fatin me më qitë jashtë. Qitëm. Qitëm jashtë, tamane. Tash? Kuku për pak e të më qitë jashtë e. Ha! Kuku edhe për pak. Tash kanë me të shtyë mranda. Po thot kina duhet me fitu në hupëm. Teni zetë që bolli fort. Pësë po mujmë i rotolu. A mu një apos të këtej të në juve ajo? Mund është në ashta. Po mund. 5 euro. Që tash veç kur eksplodaj? Po në edhe 20. O që të mjasht. Alo së më ka myte. Ja gjoll dhja. Alo jam gjoll. Që është tashë të myt, myti. Prejnë zgago kjo dhe dhjë. Hade qëto të qesim. Hade Patrik, të qesim qëto. Hajde. Rruju të ashtë gëndë. Në qëtë Ferrari që është. Ska në me më qitë kërë rëburë. Rruju gëndë. Aji. E hongre. Sa dush, gago. Hajde, hajde, gago. Hajde, gago, se që shëmë nërvaz. Shtyje. Së mund është me shtyj se kjo ma i rëndë kjo kërë. E pëse kjo bu me këto? Po mere, mere qami. Hajde, gago. Ha? Sa mu imi mora? Po. Po së po. A brek ta me më gjuhë kërë. Hajde që stash për marë. Qa të bu mëre? Gjë gago e mërë bu me, ta shkeri gago. Shtyve, bravo, bravo. A e shtyve? Mirja vone. A tash? Bravo. Gago mere. Hajde tash edhe këta ki me shtyve. Po kjo është dytare, lunë të mponë. Bro! Që hype, o këthy. A e këtheja? A e këthej gagona? Ja, ja. Tu mundu është me këthy. Ha! U e rrëto. Hinja, hinja. Hajde spongi, bob, hajde. Ku, që shu ka e qëtë këto rjeti? Që të manjë më shu? A e tove? Tove, pove, zhova. Kjo mundet me myta, me net aty për pare në me mshuve që me ramë për fumit. Kjo s'mundet as me t'prek. Ej, a mu me bëndi qka pi t'u pi poshtit? Nuk mundet. E, jypi Gago. Ja, ja, Keri ka jypi. Gago? Se dole Gago se e gjujt i Kerin, ne. Gago e qysh do me jypi netash? Gabova. Gabove se dore për Kerit.
Bravo Gago. E që shot, thank you, a? Hmm? Dhe me pas fat. Që e ka bon mëra ty? Kledi. Kledi, hajde se fitum, kledi. Ha, ro. Ro edhe qaj e. U dol piloje, hajde se tash qep gjuj një bumbe. Gjuj e kakës një bumbe. Ku t'bi edhe onis ta. Shumë shpesh, peqet. O, roju. E, Gent, hajde që tu posh të rej mune ti. Jo, jo, mos e ndiga, myte. Se kunder teje, oky. Mo me qasi bombe, me granate. Po është ma interesant. Me granate, myte tje. Atë di që e erda. Bravo. Atë ka shtiken? Po, shtini. A, mirë. Përkani jam se gjithë. Ma kore, një gavë. Shiti gëja. Ajde ta. Pjesa e dytë vazhdon. Gent, mere tje, do njëtin kjerë me mora shforë pëdon. A pëdon të një zeqë, atë gjipa. Me të një zeqë. Se me gjep për rotolohet burre. Aje. Apo e gagon, shka heke. Aje që ky... Po më rrën, më somqyuj. Se? Ti gjujnë bume pejtë kanshit. Ski bume. Ja, kam. Po s'mundesh me bume atët gazit kur që heq? Pse s'mundesh me bume? Si e kom gjuj vjeti. Pojtë bëjt diqa. Qyrë që tje? Pojtë bëjmë diqa. Pojtë bëjmë diqka, pojtë. Dhe vetë. A vetë shkova? Qe? Qe është drypa? Kurove mre? Qe tu ardhim. Tu ardhim shumë shrejt. Erra me GPay! Uej, Gago ka është drypi, ka marrë bume ta. Më zbaj gare. Erra, erra! Ik mës... Qe qe qe... Wow! Ka shrej ka bërë me... Po, so kjo muti, po ka gjungë to tjera që... A e shtë... U kënë që ty të e shtu, a? A e hongë në furën? Kesh ka... A dhe kleti, burë! Ngullu! Gago, mos gjuj bombe, Gago! Qa mos me gjujt bombe? Mos gjuj... Koko, rotullu, da! Shtyje se ura të lukë tjeti. Bra. Qyshra ne... A, stoj! Pse a ne... Prit gogen. Kuku i gikë se në meni bume nga qonkë. Jo, keq se une kum lujt një lojt tjetër për... Që s'ka zida, du me thonë mund është edhe jashtë medal me të shtyj kështu për para. Ku që shumë gulej... Qërë kjo kledi. Oh! Ku i kago? Oh, i brava. Pa dale. Shuja u rotullu. A, që t'kledin. Ato gjipa shumë atë forta për me shty, burë. Po veç për me të një zeqë. Se për të roj kjo e. A, mel. Oh! Jo, une nuk preka. Shtyj kjedin. Ku e ka do në kled? Kolaj e me... Rotullova, kled. Ku bre rotullove, ku? Ajë të të pështova. Ma, të të pështu rashun e! Shtoj. Ua, e me kled! Shkun krej. A e dhe rove të tja? Se të dalë jashtë të tash. Isha ala dhe qëtë. Që. A, e dhe kledi ku ka këtu. Qitëm, mama në qitëm. Qire ga ka me bombe tash në mytë, që? Njo jena e! Bravo. Këtë një zeqë. Tja ushtym një dykire për para njera. Kledi ro, a, me gjip po shtej. Kledi jo, mo mos më shtym mëre. Ha, ro kledi. Jo, për pak ro. Krem të unë se ka qenë ti e Gago, ha? Ti e, amen. Ta shumë me gjip, ta shumë rutullojmë edhe e shtym më mirë. Kled, vishë rutullam i këta, unë i gjuj poshtë. Hajde. A petë kom... Sa letë. A petë kom... Se kë Gago... I koncentrumë është, a? O të lujtë në 4K, më falja, a? Hello, me këtë të... Bro, shkoj njoni! O, kuku që ka pështu e! Gjuje! Aj, që ka pështu... Prit. Bro, Kled. O, mo, atë tjele, mu më rutullove! Mësëllem ju këthy, bro.
Ku bravo. Qa mu ka kap kë Gaga, unë jo kom kap kledit. Ha të shtukim. Hajde Gaga, hajde, hajde. Kletin kape. Kuku qa kik ty, bravo e. Ik, ik, ik. Qe kleti ka vëmet ma? Qy. Më qoj krejt, kleti me që të gjepa. Bobo, shu. A rutulova, shtyje. A, mire me mërën, bro. Ta është kledin, a? O, kuku. Ta rutuloj me ta gjujnë. Prej, ta është, që e qiti, e qiti. A i me fa. A, dull, pasha, zote. Po, ta është i kërset kjeri, së s'ko që ka me bose, i kërset kjeri. Ta është i kërset, i këmitina se i kërset kjeri. Duhë, duhë, vete! Ma, bat! Hadi shtu, prit, prit, prit! O, që të... Këtë, këtë mirë ta fushak! Këtë! Që ta shkeni! Ik, ta shkeni! Ik, ik se më të shkeni! Shkoj shtije, bro! Kredi! Bro! Bro! O, më këtëm, bro! Qikosh, qikosh! Ik, ta shkeni, ik, ta shkeni, ik, ta shkeni! A të dije, moraj, se one të me do... Me e bumë të qojmë, ik të qojmë. Ja, ja, s'ko që shme dalë të... Jo, të dalë, s'ko që shme dalë, që ku më shrepaj. Qysh s'ko? Që të mrena gjuj bumë. Qa së është në kerra? A? Poshto, poshto. Gjuj bumë, gjuj bumë. Tash, tash. Nuk kam kjerë. Shkoj, bravo, bravo, gjerë. Fitum, bravo, fitum këtë loj. 2-1 jena. Match winner. Ok, 3, ha? Ja! Kur shi fiton 2 rundat e para kjo. Shok, më mërmendit se u ka pëlqy që kjo video. Mos rëmë bo share, like, comment, edhe e shihim video.